Mirë, nuk duket i surprizuar zoti Berisha nga reagimi i ambasadës amerikane, po vet Berisha. A duhet të reflektojë zoti Gështenja? Të bëjë një reflektim vet. Ndoshta kjo pyetje duhet të drejtohej vet zotit Berisha, po dhe nuk do doja të flisja në emër të zotit Berisha. Për të gjithë kam këtë pyetje në fakt. Çani? Po, duhet të reflektojë patjetër. Bili ai po është duke reflektuar. Si po reflektuar? Bili ka kohë, ka 2 vjetë që reflektuar. E para është duke thënë, me një gjuhë diplomatike, me një gjuhë jo shumë, të se tuash, është duke lëndë kuptohet, në fakt, jo duke lëndë kuptohet, duke e thënë troqë, në një famlyre, unë nuk e di sepse nuk tretohet kjo qështi, me se duke si e parëndësishme, ka që të gjithë thënë e emo, se tani doktori nuk është më në atë, nuk është më ai që ka qenë, nuk vjen më në pushtet e kështu. Do shë edhe për të arsye, po, e ka thënë që unë nuk, mos prisi të bëjmë kryeministër, do me thënë. E shë ka thënë, unë nuk do të bëjmë kryeministër. Qëllimi im është ka thënë që të kemë një parti të bashkuar, pra të japë kontributin tim, për aqë sa demokratët më duan të mbaj një parti, aqë sa të kemë mundësi të bashkoj, të mundi me diramën, dhe ka thënë qartë, unë nuk do jem kryeministër, tani më shumë se ka që do thotë. Berisha e futën në lojë, e futën në lojë, Amerikanët dhe ata që lobuan të Amerikanët dhe në zonë non grata. Berisha s'kishte në plan fare të bënde më politikë aktive. Se s'ishte në lojë? Ishte në lojë, pra po ishte i të rejqër. Ishte në lojë, e gjitha. Po këtë pra pra ndaj mona Ali Ahmetin. Ali Ahmetin në fillim pak për para, për ata që nga kanë ndjekur e mua si shumë. Ali Ahmetin nuk ka qenë vetë asë një një qeveri, po thuajse. Ka qenë gjithmonë, po amant, pa Ali Ahmetin nuk ka qeveri që bëhet në majhdojnë e veriut. Tani, drejqë të hajë, këto shëmbujnë, nuk në thonë asë gjë. Po them që aji nuk është si, aji ishte loja. Në më thënë, aji ishte brënda gjithë shkaja dhe prandaj dhe u goditë, se po t'kishe i ullë shpi nuk do goditë e besojën. Dhe tani fakti që aji reflektohet, dhe aji që thot që unë nuk do vi, aji e thot se e di që nuk do vi. Por nga nga tjetër, aji thot që kur dhvim në mpushtet do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë, do bëjmë këtë. Aji silët si kur do jetë kërëministër, do më thënë ndërkoj që thot që do jetë. Aji fred disa, aji fred disa target grupeve më rëgjus tani, po më rëzërtri, aji shë politika e gjithë jetë. Nuk është konfuzion total, sepse... Nuk është konfuzion e këtë abinë.